Shqipëria me një popullsi afro 2.8 milion banor përfaqësohet në zgjedhjet lokale me 63 parti politike. Fleta e votimit me listën kilometrike të partive të grupuara në koalicionet parazgjedhore është një telash më vete për votuesit. Por dy forcat kryesore në politik, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, e kanë kthyer në një taktikë elektorale historinë e koalicioneve zgjedhore edhe me parti që nuk njihen nga votuesit. Analistë dhe politolog mendojnë se kjo strategji rrezikon të përdoret për blerje votash. Dy partitë e mëdha në Shqipëri që sigurisht kanë së ndërtuar dhe pushtetin e këtyre 25 vjetëve, tani kanë nevojë për shumë patarica. Kjo është një praktikë e njohur që përdor politika shqiptare, sidomos në zgjedhjet lokale. Këtu mpleksit dhe interesat e vetë njerëzve të qoftë ato partive të vogla, të cilët kanë nevojë të jenë në për zyra të shtetit lokal, zyrat lokale të shtetit me këshilltar apo emërime të cilat ne bën njeriu të jetojë në këtë vend. Në shumicën e rasteve partit, një pjesë e mirë e partive të vogla, janë thjesht parti klienteliste, të cilët arrin të sigurojnë një numër të kufizuar votash dhe përmes atij numri disa nga drejtuesit e partisë, personat më kryesor mund pastaj ti marketojnë në një farë, ti drejtojnë në një farë mënyrë këto vota, pra ai saq janë. Hapësirat janë shumë të mëdha për t'u përdorur dhe keq përdorur madje. Por sa fuqi do të kenë partitë e vogla që shoqërojnë secilin koalicion? A është avantazh numri i lartë i tyre? Kjo varet nga shpërmasa, ju e thatë mirë, domethënë shpërmasa kanë partitë. Nuk është se numri i madh ndonjëherë përbën thelbin e problemit. Varet se sa ka partia e dytë që shoqëron njërën prej forcave politike. Në rastin konkret, Partia Ilirmetës është ajo që vendos edhe në këto zgjedhje lokale, dhe ndonjë parti tjetër e vogël që duket e ka braktisur forcën që ka dalë në opozitë 2 vjet më parë, për dy arsye. Së pari ajo është në opozitë dhe partitë e vogla e ndjejnë në situatë si ndjejnë në pjesë e kafshëve kur bie tërmeti, apo në kundje sismike, si thuash. Edhe këto e ndjejnë që me këtë duhet jenë me më të fortin, me atë që merë pushtetin, me atë që ka pushtet. Qofse opozita shqiptare do të varej nga votat e 10 partive të këti niveli, do të thënë atërës kemi që presim një qëtë madhe nga opozita. Zoti Basha është lideri i ri i SDA-s në Shqipëri, i Partisë Demokratike. Janë zgjedhjet e para në të cilat ai do të testojë autoritetin e tij personal dhe të partisë që tashmë e ka konstruktuar. Ai dëshiron që këtë parti politike ta testojë dhe të mos e maskojë, të mos e denigrojë nëpërmjet një koalicioni shumë të madh. Partia Socialiste është regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me koalicionin e Aleancës për Shqipërinë Europiane, ku bëjnë pjesë 32 parti politike. Ndërkohë Partia Demokratike ka krijuar Aleancën Popullore për Punë dhe Dinjitet me 20 parti politike.